Sot në kuadrë të qendrës o kompetencës në Ferizaj, u hap qendra karierës që do undihmojnë zënzve të gjenë vetën në tregun e punës. Bashkim Hyseni, drejtari qendrës o kompetencës në Ferizaj, thot se shkollat profesionale kanë vështirësi për të ndërlidhur me tregun e punës edhe për shkak të burokracive. Gjithnjë është sfidë tregu i punës, gjithnjë është sfidë shkolla absolvimit në tregun e punës, gjithnjë për ne zëvendës ministrë dhe ju të gjithë vendimarrësit është sfidë çështja e reformimit të arsimit profesional të shkollave, të jepet sa më shumë mundësi fuqizimit të shkollave drejt fitimit të autonomisë, sa më plot fitimit të decentralizimit. Ne vuajmë, domthonë nga burokratizmi i tepruar sa i përket profileve të ndryshme, ne nuk kemi mjaftueshëm fleksibilitet ende sa i përket hartimit të kurrikulave dhe ndryshimit të standardeve të profesionit, daljes me profile të reja që janë të nevojshme për tregun e punës. Drejtoresha Agjencisë për Arsim dhe Aftësim Profesional, Fikrije Zymberi, tregon për rëndësinë e qendrës së karrierës. Në moment vërtet të rëndësishëm të inaugurimit të një qendrë karrierës, e cila, siç e dinë të gjithë, ka një rëndësi të veçantë, sidomos në përgatitjen e të rinjve tanë që dalin të shkollë, por edhe gjatë arsimimit të tyre, në që përgatitjen për një jetë profesionale, një domethënë drejt orientimit në karrierën. Zëvendës Ministri i Arsimit, Duka Gjim Pupovci, tregoj për problemet e arsimit profesional në Kosovë. Ajo çka në përgjithësi mungon arsimit profesional në Kosovë, është ndërlidhja me tregun e punës dhe qendrat e karrierës janë njëri ndër segmentet që përcaktojnë këtë ndërlidhje. Formimi i qendrës së karrierës paraqet një hap të madh përpara drejt ndërlidhjes më të mirë me tregun e punës. Këta fëmijë, të cilët vazhdojnë shkollimin në këtë qendër të kompetencës, mendoj që do të përfitojnë shumë nga qendra e karrierës, sepse në këtë formë shkaktësitë e tyre do të identifikohen më lehtë. Do të identifikohen më lehtë edhe ato boshllëqet të cilët secili prej nesh i kemi në themashtu në punën tonë, dhe do të bëhet i mundur të kalimi i tyre dhe përmirësimi i shkaktësive në mënyrë që këta pasi të mbarojnë shkollën të integrohen sa më lehtë në tregun e punës. Qendra kompetencës në Ferizaj u themelua në vitin 2013 dhe ofron profile të shëndetësisë.